Hermal, të përshëndes, ka nisur që për paradite së hershme të ditës së sotme dhe seanca në gjykatën e apelit në ngarkim të ish-kryeministrit Sali Berisha. Vion, apo jo edhe në këto momente që flasim, nuk ka përfunduar, nuk kemi një vendim. Fabiola, momentalisht, sa po është ndërprerë seanca, kjo është ndërprerë për disa minuta pushim në fakt, ku seanca ka nisur prej orës 9, ku avokatën mbrojtës të Berishës, apo edhe avokatën mbrojtës të dhëndrit të Jamar Brëmaltezi, i kërkojnë gjykatës së posaçme të apelit shuarjen e masave të sigurisë të dhëna fillimisht ndaj Berishës, atë të detyrimit për të paraqitur, si dhe masën e ndalimit për të dalë jashtë shtetit. Po kështu avokatët e Jamar Brëmaltezit kërkojnë shuarjen e masës së arrestit në burg, si dhe mosaktimin e këtyre masave. Me këto dy argumenta në fakt janë depozituar apo janë drejtuar gjykatës së posaçme të apelit avokatën mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha apo dhe avokatën mbrojtës të Jamar Brëmaltezit. Nga ajo që un kam mësuar në fakt në seancën me dyert të mbyllura, prokurori Arben Kraja nuk është paraqitur në seancë ditën e sotme, më është zvendosur nga prokuroria Doloreza Musabelli që përfaqësohet bashkë me Enkeleda Milonajin. Ende nuk i dim arsyet të fakt sepse Arben Kraja nuk ka qenë prezent në seancën që po mbahet prej orës 9 në gjykatën e posaçme të apelit, por kanë qenë këto dy prokurore që kanë përfaqësuar akuzën fillimisht sa i takon kërkesave të avokatëve të Berishës apo dhe kërkesave të avokatëve të Jamar Brëmaltezit. Gjithashtu nga ajo që kam mësuar në seancën me dyert të mbyllura, avokatën mbrojtës të Berishës i kanë qëndruar, po themi, të njëjtave argumenta ku ish-kryeministri Berisha nuk duhet akuzohet sipas tyre për korrupsion, në asnjë moment nuk ka kryer asnjë vepër penale, gjithashtu sa i takon marrjes së njoftimit, ai nuk është njoftuar, kanë thënë avokatët e tij në seancën e sotme, nuk ka firmosur asnjë njoftim apo marrje djeni, po kështu nuk edhe familjarët e tij, sipas avokatëve mbrojtës për familjarët e Berishës, kanë refuzuar të firmosin, po themi, vendimet e gjykatës, kujtojmë vendimin e gjyqtares Irena Gjoka në seancën e dhënë në datën 26 tetor kundaj Berishës dhe personave të tjerë u caktuan masat e sigurisë të dhëna në mungesë. Por avokatët mbrojtës pretendojnë se Berisha në asnjë moment nuk ka marrë dieni sa i takon këtyre vendimeve të gjykatës. Momentalisht sikundër e përmendëm, sapo është pezulluar seanca gjyqësore apo është ndërprerë për një pushim ku avokatët apo edhe prokuroria kanë kërkuar disa minuta kohë në fakt, e cila pritet të vijojë nga momenti në moment. Kjo sa i takon vijushmërisë së seancës e cila po zhvillohet në gjykatën e posaçme të apelit me gjyqtare Iliriana Oldashin, ku do të jetë pikërisht kjo gjyqtare që pritet mbas të caktojë në rast se do të lënë në fuqi masat ndaj Berishës, atë detyrim për të paraqitur dhe heqje të pasaportës dhe ndaj dhëndrit të tij Jamar Brëmaltezi masën e arrestit në burg apo do të ndryshojë këto masa sigurie. Sa i takon zhvillimit tjetër, le të themi Fabiola, kjo sa i takon paraqitjes së zotit Berisha në orën 10 përballë oficerës së policisë gjyqësore, zoti Berisha e ka refuzuar edhe një herë të paraqitet përballë prokurorisë, ku në fakt kështu ka nuk ka respektuar apo ka thyer një vendim të gjykatës, pasi gjykata e posaçme ka vendosur ndaj Berishës që ai duhet të paraqitet të hënën e parë dhe të tretë të çdo muaj përballë oficerit të policisë gjyqësore dhe në të njëjtën kohë nuk duhet të dalë jashtë shtetit. Por zoti Berisha ditën e sotme nuk u paraqit përballë prokurorisë, tashmë do të shohim se kush do të jetë, po themi, lëvizja e radhës e prokurorëve në rast se gjithmonë do të kemi edhe vendimin e gjykatës së posaçme të apelit do të lërë në fuqi këto masa, pasi në rast se gjykata e posaçme e apelit do të ndryshojë masën ndaj Berishës, mund të ketë një mas tjetër sigurie apo do ta shuaj apo do ta rrëzoj fare, atëherë nuk mund të kemi më, po themi, pretendime të prokurorisë kjo sa i takon thyrjes së vendimit të parë. Por gjitha këto do të shohim në fakt se si do të vijojë më tej, pasi në rast se gjykata do të lërë në fuqi, pra ajo e posaçme apelit do të lërë në fuqi vendimin e shkallës së parë, atëherë do të shohim se kush do të jetë lëvizja e prokurorëve të posaçëm, të cilët janë drejtuar me kërkesë gjykatës, një kërkesë që është miratuar, sa i takon Berishës për detyrimin për të paraqitur apo edhe heqje të pasaportës. Më pas do detyrohen prokurorët të ashpërsojnë këtë mas sigurie. Pikërisht të doja të pyesja, sa është afati kohor që i një ligji Sali Berishës për të mos u paraqitur, pra për të mos respektuar këtë vendim të gjykatës? Se u bë disa ditë ose disa të hëna që ai nuk paraqitet. Kuptova. Në fakt, kjo është e hëna e dytë që Berisha nuk paraqitet, pasi e hëna e parë ka qënë të hënën e parë të muajit, ku ai refuzoi të paraqitej në prokurinë e posaçme, po kështu në fakt ndryshe ka ndodhur me
Fatmir Bektashin, të hetuarin tjetër, i cili në orën 11 të ditës sotme është paraqitur për të zbatuar mendimin e gjykatës, pra është paraqitur në prokurori. Por ndryshe ka ndodhur me Berishën, që edhe ditën e sotme ai nuk është paraqitur. Pritet në fakt të shohim në rast se mund të ketë ndonjë argument ligjor që avokatët e tij mbrojtës mund të kenë depozituar në prokurori, sa i takon Mosarit dhe së Berishës. Unë në fakt kanë komunikuar me prokurorinë e posaçme, sa i takon në rast se ka patur apo jo ndonjë kërkes ose ndonjë argument, por deri më tani nuk ka marrë ndonjë përgjigje nga prokuroria e posaçme sa i takon mos ardhjes së zotit Berisha në ambientet e prokurorisë. Gjithashtu jam drejtuar edhe zyrtarisht prokurorisë së posaçme se kush do të jenë hapat e mëtejshëm të prokurorisë, kjo sa i takon vendimit të Berishës për të thyer një vendim gjykate. Do të shohim, sikur e përmenda edhe pak më herën fakt Fabiola, do të shohim pasi prokuroria ka një mundësi pra të ashpërsoj masën e sigurisë ndaj Berishës, siç janë ato dy masat më ekstreme, ajo arrestit shtëpiak apo dhe arrestin në burg që sigurisht. Dhe një pyetje Herman. Prokuroria në rast se do të marrë këtë vendim, do t'i drejtohet kuvendit. Edhe një pyetje se ka diçka të cilën nuk po kuptohet. Kur zoti Berisha thotë që unë nuk e kam marrë fizikisht vendimin e gjykatës. Nga ana tjetër, gjykata e ka përdorur të gjitha mundësit. Pra ka shkuar në banesë, ka dërguar me postë po ashtu edhe në kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Zoti Berisha në banesë jeton, në kuvend punon. Në përmjet avokatove, mund t'ja dorëzoj gjykata këtë vendim? A mund t'a marrë avokati Berishës dhe t'ja çojë Berishës këtë gjë? Ky është një moment procedural ligjor që sigurisht nga ana procedurale duhet ta sqarojmë. Po themi të sakt, por nga ana proceduralisht dy avokatët që përfaqësojnë Berishën janë dy avokatë të ligjor të pajisur me prokurë. Dhe në këtë moment gjykata pretendon se e ka ezauruar njoftimin e zotit Berisha në momentin që ata pretendojnë që kanë marrë dhjeni dhe gjithashtu në momentin që dy avokatët e Berishës, Genç Xhakute dhe Sokol Mëngjesi, ditën e sotme janë prezent në gjykatën e posaçme të apelit ku kanë ankimuar vetë masat e sigurisë, të cilën ata i njohin pasi kanë firmosur. Pra në këtë moment edhe gjykata e konsideron si të njoftuar zotin Berisha, pavarësisht po themi argumenteve të avokatëve mbrojtës që pretendojnë se vetë klienti tyre nuk e ka marrë këtë vendim gjykate, por proceduralisht tashmë ata janë njoftuar, dy avokatët mbrojtës e kanë marrë vendimin në dorë, qoftë vendimin e zbardhur të seancës për caktimin e masës, qoftë vendimin e zbardhur për refuzimin apo për shuarjen e masës sigurisë. Të dy avokatët e Berishës janë pajisur tashmë me prokurorin nga vetë zoti Berisha dhe kanë firmosur këtë dhe tashmë janë në seancë duke vijuar po themi avaçimin e tyre me prokurorin apo dhe me gjykatën që ata i kërkojnë gjykatës dhe prokurorisë të shuajë masat ndaj Berishës. Ermal Via, unë të falenderoj për raportimin tënd të drejtë për drejtë për sqarimin e të gjithë situatës. Faleminderit.